Policia Tetovës ka vijuar me aksionet ndaj prerjes ilegale të drunjve. Aksioni radhës është realizuar të martën brëma në rajonin e fshatit Qegran, ku është ndaluar vetura Suzuki Maruti. Pa targa, ku ka një rimorkio të improvizuar, ka transportuar 1 metër kub dru. Drujt me dëvërtet janë marrë dhe dorëzuar në policinë pyore, ndërsa 38-vjeçari F.A. nga Forina, i cili ka drejtuar makinën, është arrestuar në stacionin policor në Gostivar. Është biseduar me atë dhe më pas është lëshuar, ndërsa do të përballet edhe me padi penale. Kove të fundit janë shpeshtuar aksionet e policisë në rajonin e Malishar dhe në përgjithësi në Pollok ndaj prerësve të drurve në formë ilegale. Gjatë këtyre aksioneve janë ndaluar dhe konfiskuar 10 metra dru, të cilat më pas janë dorëzuar në policinë pyore.